Serbët e dorhequr u zëvendësuan nga asamblesë teterin kryesisht shqiptar, por edhe plotësimi i vendeve boshe në kuvendin komunal të Mitrovicës së Veriut e Zubin Potokut mund të mos sjellë funksionim të plotë të tyre. Kjo varet krejt ka aspekti ekzekutiv pas dorheqjeve të kryetarëve. Boshllëku planifikohet të mbulohet me punën e zëvendësve të tyre. Nën kryetari Adriana Hoxhiç nuk ka dhënë dorheqje, edhe ligji më do i jep që nuk lën vakon, pra ne kemi komunën funksionale. Gjithashtu edhe drejtoritë të cilat qytet multietnik është Mitrovica dhe kanë drejtoritë të cilat punojnë. Kështu asambleja tashmë e kompletuar do të mund të kryejnë të punët që kalojnë ka ajo. Ata janë aty, ata mund të kryejnë këtë pjesë, mendoj unë, duke bërë zavendësime. Dhe asambleiset pjesën e tyre legislative. Derisa kjo të bëhet, Asambleja Veriore e Mitrovicës ka nisur angazhimet e para që i ka në dorë. Mbledhja e ardhshme do të jetë plotësimi po mendoj vendeve të zbrasta nga komitetet. Jem komitetin për politikë dhe financa duke i plotësuar me dy po mendoj asamblesë. Megjithatë, plotësimi i vendeve, profesori universitar Mazlum Baraliu mendon se MEU-s do të ishte të bëjë përmes zgjedhjeve. Për ripërtrirja e besimit nga votuesit do të ishte shumë më mirë dhe më efektive në kuptimin e zgjidhjes problemeve. Katër komunat veriore mund të bëhen me kryetar të rinë me 23 prill, ditën e votimeve.